da sole, haide de voi do, da să fie. Este fost, hai. Eu la mușcă-i cota zi, eu la melachie. Opa! Ha! Hai să ne televizori! Ha, televizori, mă, hirat o stia, hai on, zi, hai, mă, hai, mersi, pa, programă, bă. Ișe, pe, bă, e cu vini soc de dușa, o bani un? Hie to sti hera jo, hie to sti jo, ma vumbi. Pa, be me vumbi smal? Vumbi smal, shna shna, psa. Më sa shet. Isha las vin, me zë. Shka thaj? Isha las vin. Isha las vin? Se mër bak të thaft goja mër në let, se pe një zi. Ani mër shka? Kret se anë t'i hajnë vet, knasim, vi, vi. Knasim për shaka, ti mollën aty. Shumë mollën që ati vjen. Vakime zoti që këmë bo, në ka vidi të i tonë ka t'i shkonë. Të me në alin kujshi? Qe, kujshi, hëtë me shmo kujshi me ti ma shullat, ma atë në letë pa rëmë përë. Qërë, se për mi shkrumë pula për mi thanë, mora vesh ka pëtëm. Uuuu, për ti shkrumë e për ti faja? Më shma po hupo në vëfë këtë folion, a ki kryje, më bo vë ti në vëfë. Fajt, mushkni, për zhiti mirë, po, ka dole që t'ju pakje, po, edhe pula su kaj ati zanjot se mi t'i t'vaj qënë herë, po, edhe, e për ndrej këto t'esha. A më ne më, që e për doke, ne s'kam për kam vëdë zisti. Ma vitë rria, shka dhe që në haqë mës më këtë fjale prisa të zorkë mës më bëjë nërvës. Edhe, qërë shka për thëmë? Salata, salata, ato me bo kretë ku vinë mu sa fitë me trabo, vërste, Po që s'pajet t'i zdi shafu. Ej, po ki gjallë nuk jatë gjimë unë e nukën. Që, a shpia parë, a së dytë, a po shpia tretën kakë majtë, ha? Hajtë nëte në vimë. Sot, ashaj. Qumina. Ha. Hej, qumina. Ha. Paqë. Ha. Pe tutër. Pe tutër, që shko bomër. Vezja djallë. Ka mi. Shka se për kuritën. Ka shë mëse ke shkërë bomër. Pa shka për kuritën? Shpëna vdekë. Pas e kja u së gjugna, i zëtki dhe së gjug, një mujtë të këllar kemi për shkaj e ka bojë. Pas në pas hargu të gjugin. Qe, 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 hajte mërë, të mërë. Qërë e dusha për e tam të tërën hardos, me vova aki mu të e mbi mësa firë. E, mu le ardru që shë aki zanat me mhyve në mojë atë një e me lëqë ko. E mu le ardru, shpirë të të në zërë, e mojë në shpirë të të në zërë. E maj ku e mëjë me A viteri, a jam është tje, mama, se dhe dhe unë në nëmë ogre. A vëqë keni pak në ogre? Qashtu unë, ti vishë ha, edhe më ngu mu para se morë nësa fërë që tash e pini gjusë kilë dhe aki e fërë gjumë së kinëgji. Jo nuk shanë nërë, e aje, veti në aki për të mi më djallin. Kësi, ku më vitë? Uuu, ku më vitë? A si dëshë bërëvnitë? Bërëvnitë, hajt, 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 Ej! Ha? Ku ma ki dorë së gjukin? A në dyhe ma ki dorë? Jo, djel që aty me një vanë këta ku mlonë. Që thu me i vanë? Më vanë në asë. Dhe, dhe, i do vanë. E ka bojë të sikë muën. Ej! Pa, djel! Ejt ma ja shiko! Ja si e kam në amik qërë posi për të... Qërë posa si shtu krejtë së gjukin së për mdo këtë qoshtë? Jo, djel, krejtë që tu me një vanë e ki, kërku se ka frejtë. Krejtë që tu me i vanë? Po. Që tu i 10 kg së gjukë nuk janë mu bodanë më se më bakë. Që tu i 10 kg së gjukë jëmë se ka u dherë u pa, ma sa në i kësi pe qohë pi gjumi, hala pa i la sytë, së gjukë darë kësë hilë, kryu pa pëtëm ju po. Ata paka... Ka u dherë sa tu, ka u dherë sa u dhe tu ba kjo, 10 kg, sa ka hongë kjo, 1 kg, hajtë dy, mua së gjukë i qëtër, që tu a kretë së gjukë i se osë se këmë hongë kërbe.
edhe nuk me thua mas faj falimires pinën e sjote, pinën e sjeme. Pse? O shtarë i ka la zotë. Jamre. Ka qëru kete, ka bosu gjuki. E ka rush, i ka lajt, e ka bo hizmetin dhe kote, edhe tash me piskaj. Po të isim su mushme të bërë. Mushme të bërë. Unë e halio fare të që kumë pagu kasavit. Edhe unë e du su gjukin këtu. Po, që të djale ki kretë një ma? Nuk ka kretë su gjukin, ma mësë më për nërbës. Po, vallohi, ani, nona din që shkoj ja dash një rrype mos hapi për ku. Ja, ja, për po kja me, po, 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 o ka rrenë që nuk ja ka jap një rrype për korpe në ku që din ja ka hujtë. Qërë, që ka hujtë, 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 e që të mija dhe me këpullo që mi zezra e bjene në shpi e ti shkepe në për halka. Uuuu, e këpillu pa, a e ka një me këtë një e ka furë të me e me halë për do këtë? Ja mare, po? Njërë mua më ka po pela edhe unë e kom njën. Ashtë mund të mi marë në rype me ajo plinit me aqurë nëse jam e pak mi kërshu ajo. Ja qojnë dhe që me harë sonë dhe mona rani ti dritë. E ke dorën. Ma të se me të mu e hej, kishë për në djallë pak. Yeah.